Të nderuar profesor, mysafir dhe student, mirë se vini në promovimin e librit Studime Pedagogjike 2 të autorit profesor Dr. Tahir Zajazi. Në këtë ditë të veçantë, ne i bashkojmë forcat në përpjekjen për avancimin e shkencës së arsimit dhe për zhvillimin e inovacioneve pedagogjike. Urojmë që çdo fjalë e sotme të frymëzojë dialogje të reja dhe të nxjerrë në pa vlerën e diversitetit të ideve dhe fuqinë që ka bashkimi i tyre nëpërmjet dialogut. Ftoj dekanin e Fakultetit Pedagogjik, profesor Dr. Lurzim Mehmedi, që me fjalë rasti t'i përshëndes të pranishmit. Nderuar autor i librit, profesor Dr. Tahir Zajazi, të nderuar panelist, profesor Dr. Reshat Kaili, profesor Dr. Avzi Mustafa, nderuar familje profesor Tahir Zajazit, nderuar prorektor për marrëdhënie ndërkombëtare në Universitetin e Tetovës, profesor Dr. Aida Fizeiri Baftiari, nderuar kërkoj ndjes prorektor për financa, prorektor për marrëdhënie ndërkombëtare, profesor Dr. Selahdin Saliu, nderuar akademik Izet Zeqiri, nderuar dekan i Fakultetit Filozofik, profesor Dr. Ibish Kadriu, nderuar prodekan Fakultetit Pedagogjik, nderuar antar i Senatit, profesor Dr. Zeqiria Idrizit, nderuar profesor, të nderuar përfaqësues institucionesh, miq të profesor Tahirit, kolegë që sot keni ardhur këtu, të nderuar student, të dashur student, përfaqësues të mediave. Është kënaqësi që sot jemi së bashku në këtë ceremoni të veçantë me rastin e promovimit të librit Studime Pedagogjike 2 të profesor Dr. Tahir Zajazi. Ky botim shënon një kontribut thelbësor në fushën e pedagogjisë, duke ofruar një analizë dydimensionale që përfshin studime historike dhe reflektime pedagogjike moderne, të cilat sfidojnë dhe zgjerojnë horizontet tona mbi arsimin bashkëkohor. Fakulteti Pedagogjik ka qenë gjithmonë i angazhuar në promovimin e vepritarive hulumtuese shkencore, që synojnë të hulumtojnë dhe të përmirësojnë tema aktuale dhe bashkëkohore, elemente të së cilës gjejmë edhe në veprën e profesorit. Libri përbëhet prej dy pjesëve kryesore, ku në kapitullin e parë, studime me tematikë historike, autori paraqet zhvillimet historike që kanë ndikuar në praninë dhe zhvillimin e studentëve shqiptar në institucione të ndryshme, përfshirë Universitetin e Shkupit në periudhën 1946-1977. Diskutohen prania elementit shqiptar në fushat të specializuara si mjekësia, ekonomia dhe drejtësia, si dhe çështjet e rivendosjes së arsimit shqip në Maqedoni, ku midis tjerash prezantohet edhe elaborati dhe projekti për themelimin e Universitetit Pedagogjik me mësim në gjuhën shqipe në Shkup. Kjo pjesë mbështetet në analizat pedagogjike dhe kulturologjike, duke pasuar debatin me mesazhe historike dhe vlera themelore që kanë formuar zhvillimin tonë arsimor. Gjithashtu, nuk mungon edhe periudha e persekutimit dhe dhunimit ndaj arsimit shqip në Republikën e Maqedonisë 1944-1994, vështrimi mbi normalen e Elbasanit si model i shkollimit modern të shqiptarëve, si dhe analizat mbi personalitetet të shquara, përfshirë këtu edhe kontributin e Recep Zajazit, babait të autorit, i cili bashkë me trio Zajazin ndërkombëtarizuan melosin burimor kërçovar. Në kapitullin e dytë, studime me tematikë pedagogjike, profesori përqendrohet te analizat pedagogjike bashkëkohore, duke nxjerrë në pas sfidat dhe potencialet e metodave moderne të mësimdhënies, si integrimi i metodave laboratorike, përdorimi i teknologjisë, didaktika bashkëkohore dhe kibernetika. Ideja kryesore këtu është se arsimi nuk duhet të mbetet statik, por duhet të riadaptohet vazhdimisht në përputhje me zhvillimet globale. Në këtë drejtim, mendimet e Vygockit për teoritë kulturore të zhvillimit, si dhe idetë revolucionare të Paulo Freirës, përçojnë rëndësinë e arsimit si një mjet çlirimi dhe fuqizimi të individit. Vepra e profesor Tahir Zajazit shtyhet jo vetëm për analizat e saj të thella, por edhe për aftësitë për të lidhur perspektivat historike mbi ato bashkëkohore, duke ndërtuar ura midis traditës dhe inovacionit. Kështu, ai tregon se për të kapërcyer sfidat e kohës sonë,
Është thelbësore të kombinojmë mësimet e së kaluarës me inovacionin për të krijuar një model modern dhe gjithëpërfshirës. Duke i referuar analizave ndërkombëtare dhe mendimeve të autorëve të njohur si John Dewey, Vygotsky dhe Freire, ky libër na jep një mjet për të kuptuar thellësisht rolin transformues të arsimit. Ai na kujton se arsimi është një proces dinamik që kërkon përditësim, përfshirje dhe mbi të gjitha një pasion të vërtetë për dijen. Në këtë kontekst, dëshiroj të shpreh urimet më të përzemërta për profesor Dr. Tahir Zajazin, si akademik i shtuar, kritik i përkushtuar dhe mentor i vërtet në fushën e arsimit. Uroj që kjo vepër të hap dyer të reja për diskutime, kulumtime dhe bashkëpunime që do të forcojnë përpjekjet tona drejt një arsimi më efikas dhe gjithëpërfshirës. Fjalimin tim do ta përmbyll me thënien e Nelson Mandelës. Arsimi është arma më e fuqishme që mund të përdoret për të ndryshuar botën. Le të marrim këtë porosi si udhërrëfyes për të vazhduar të investojmë me gjithë zemër në zhvillimin e arsimit, duke i dhënë çdo mundësi transformimit dhe përmirësimit. Faleminderit gjithëve për praninë dhe mbështetjen tuaj. Në mungesë të profesor Xhelal Zejnelit, i cili për arsye objektive nuk është i pranishëm, ftoj zotëri Selam Sulejmani që të paraqesë recenzionin e profesor Zejnelit mbi librin Studime Pedagogjike 2. Të nderuar drejtues të Universitetit Tetovës, i nderuar profesor Zajazi, të nderuar panelistë, profesor, student, të gjithë ju pa përjashtim në amfiteatër. Kur shkruan profesor Xhelali, ne të gjithë do ta lexojmë ato. Po kur e kërkon puna edhe me zë. Prandaj paraqes para jush recensionin e tij. Pastanje për librin Studime Pedagogjike 2. Libri Studime Pedagogjike 2 profesor Tahir Zajazit është një minjerë e thellë e pasur me një numër të madh të dhënash për arsimin në Maqedoni, me tekste veçantë për ecurit e arsimit shqip në periudhën e viteve 1945 deri në ditet tona. Autori i këtij libri një jetë të tërë ja ka kushtuar arsimit shqip. Bazuar në njohuritë e veta teorike dhe praktike, autori zbulon problemet që kanë të bëjnë me arsimin në përgjithësi, si dhe me arsimin shqip në veçanti. E thekson nevojën e marrjes së masave për zhvillimin e papenguar të arsimit shqip dhe të arsimit në përgjithësi, ofron ndihmë lidhur me çështjet që kanë të bëjnë me zhvillimin permanent të proceseve ekzistuese në sistemin e arsimit. Autori i veprës i mbështet tendencat për modernizimin e shkollës, për funksionin e shkollës dhe funksionin e saj e sheh si një sistem pune. Flet për mbingarkimin e nxënësit në mësim, për tekstet shkollore, për frymën e sistemit shoqëror dhe për rivendosjen e nocioneve të nomenklaturës pedagogjike. Për tejkalimin e situatës në të cilën ndodhet arsimi në vend, parashikon zgjidhje alternative, pohon se reformimi në arsimin e imponon ndrimi i regjimit, e pasqyron profilin e mësuesit në botën globale të dijes, flet për imazhin psikologjik të mësuesit, për evoluimin dhe valorizimin e zhvillimit të nxënësit, për mësimin dhe përvetësimin si proces, për praktikën audiovizuale të mësimit, si dhe për perceptimin në këndvështrimin kibernetik. Kemi të bëjmë me një libër voluminos që ndahet në kapituj. Për studimet me tematik historike, autori flet në kapitullin e parë. Këtu do të hasim të dhëna të hollësishme për përfaqësimin e shqiptarëve në Universitetin e Shkupit në periudhën e viteve 1946-1977, për themelimin dhe ecurinë e katedrës së gjuhës shqipe dhe të letërsisë në Shkup, si dhe për themelimin dhe zhvillimin e Akademisë Pedagogjike Shën Kliment i Ohrit në Shkup. Profesor Zajazi është njohës i thellë i problemeve të arsimit në përgjithësi dhe të arsimit shqip në veçanti në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Prej duarve të tij kanë dalë brezat të tërë mësuesish, arsimtarësh, profesorësh, pedagogësh dhe ligjëruesish universitar. Një jetë të tërë e kaloi me nxënës, me student, me koleg, me punëtor të arsimit, me prindër, me shefa katedrash, me prodekan, me dekan, me prorektor, me rektor, me studiues dhe me dietar, përkatësisht me shkencëtar.
Profesor Zajazi ka marrë pjesë në mënyrë aktive në rreth 50 tryeza, debate, konferenca shkencore për çështjet e arsimit, simpoziume dhe kongrese brenda Maqedonisë dhe jashtë saj. Ka marrë pjesë në kumtesa në konferenca shkencore dhe në simpoziume në Shqipëri dhe në Kosovë. U ka dhënë intervista gazetave, revistave shkencore, studiove televizive e tjerë. Është njohur si shkëlqyer i literaturës botërore ku trajtohen dhe shtjellohen çështje që kanë të bëjnë me shkollën, me të gjitha ciklet e arsimit, me arsimin fillor, me arsimin e mesëm, me arsimin universitar, si dhe atë pas universitar. Ndaj procesit arsimor ka një qasje humane. Thekson rëndësinë e arsimit në zhvillimin e shoqërie dhe në përparimin e një populli apo të një kombi. E thekson rolin dhe rëndësinë e shkollimit për përparimin e njerëzimit, flet për rëndësinë universale të shkollës, të shkollimit, të librit dhe të diturisë. Flet për nevojën dhe rëndësinë e jashtëzakonshme të shkollimit dhe të emancipimit të femrës. E afirmon pikpamjen se arsimimi është kusht për daljen e një populli nga obskurantizmi në dritë. Shkollimin e konsideron sinonim të dritës dhe të emancipimit. Punimet studimor dhe tezat e veta i ilustron me fakte, argumente, skica, shifra, tabela, skema, diagrame e pasqyra. Të dhënat i pasqyron edhe në mënyrë grafike. Autori i këtij libri rëndësi të veçantë kushton procesit të mësimdhënies dhe të mësimnxënies. Ai mbështet metodat bashkëkohore përkatësisht moderne në sistemin e arsimit dhe në procesin mësimor. Ai është një prej studiuesve të parë që e predikon zbatimin e metodave bashkëkohore në procesin mësimor. Sugjeron zbatimin dhe përdorimin e metodave moderne të ligjërimit në klasë apo në amfiteatër, domethënë në arsimimin universitar. Mbështet zbatimin e kritereve bashkëkohore të vlerësimit apo të notimit të nxënësve përkatësisht të studentëve. Është kundër relativizimit dhe banalizimit të kritereve të vlerësimit të njohurive të nxënësve apo të studentëve. Ky pedagog i rangut të lartë arsimin e sheh, e kupton, e trajton, e interpreton dhe e ndjen si një çështje komplekse. U bën me di studentëve se nesër si mësues, si arsimtar, si profesor apo si ligjërues universitar, në klasë, në shkollë, në amfiteatro e fakultete, do të kenë punës me nxënës apo me student, domethënë me njerëz të gjallë. Pedagogu i mirë duhet ta njohë psikologjinë e nxënësit, të studentit, të prindit apo të kolegut. Pedagogu i mirë e njeh botën e nxënësit, mjedisin ku sillet, familjen dhe rrethanat në të cilat jeton ai. Profesor Zajazi na mëson se pedagogu i mirë e respekton dinjitetin dhe integritetin e nxënësit. Pedagogu i arsimuar e i mbathur me njohuri në lëmin e pedagogjisë, të psikologjisë dhe të dialektikës i respekton kolegët e vet dhe çështjet që ndërlidhen me shkollën apo me procesin e mësimdhënies, si dhe bashkëpunon me ta. Autori i këtij libri shumë dimensional thekson nevojën e respektimit dhe ruajtjes së rendit dhe të disiplinës në shkollë apo në universitet. Profesor Zajazi i mëson prezat dhe publikun se punëtori i arsimit, kudo që ndodhet në shkollë apo jashtë saj, duhet të respektojë normat etike dhe kodin moral. Pedagogu i mirë e flak nga vetja çdo veprim apo sjellje që do ta cënonte dhe do ta vinte në dyshim autoritetin e tij. Të gjitha studimet e veta profesor Zajazi i mbështet në një literaturë të pasur të autorëve më eminent të vendit dhe të huaj, duke theksuar se ndër autorët që mbizotrojnë janë studiuesit perëndimor, përfshirë dhe studiuesit amerikan. Për studimet me tematik pedagogjike, autori i këtij libri flet në kapitullin e 2. Kështu ai na flet për përfshirjen e metodave laboratorike në teorinë e gnesologjisë. Përpos kësaj, ky pedagog i mirënjohur i mbështet tendencat për reformimin e shkollave. Në këtë kapitull një rëndësi të veçantë ja kushton shkollës tradicionale dhe shkollës moderne. Është njohur si thellë dhe i saktë i të gjitha proceseve arsimore shqipe në vendin tonë. Ai nuk lë pa e përmendur Normalen e Elbasanit, të cilën e konsideron model të shkollimit modern të shqiptarëve. Hasim të dhëna edhe për Ernest Kuliqin, i cili gjatë luftës së dytë botërore për ta mbuluar arsimin shqip ka dërguar në Maqedoni dhe në Kosovë mbi 200 mësues të kualifikuar.
Profesor Zajazi ka qëndrim kritik ndaj politikës restriktive dhe diskriminuese të pushtetarëve maqedonas ndaj arsimit të shqiptarëve. Në një pjesë të librit, autori na jep të dhëna për denigrimin e arsimit shqip në Maqedoni në periudhën e viteve 1941-2016. Me fakte dhe argumente pasyron persekutimin dhe dhunimin e arsimit shqip në Maqedoni në vitet 1944-1994. Lexuesi mund të gjejë të dhëna të sakta për përfaqësimin e studentëve shqiptar në Universitetin e Shkupit në vitet 1946-1994. Lidhur me politikën diskriminuese dhe restriktive, profesor Zajazi na jep të dhëna të sakta prej vitit 1944 deri në themelimin e dy universiteteve në gjuhën shqipe, Universitetin e Tetovës dhe Universitetin e Evropës Juglindore Meseli në Tetov. Në këtë libër kemi të dhëna edhe për institucionet e kulturës shqiptare në Maqedoni në vitet 1944-1994. Në këtë mes përmenden në veçanti Gazeta Flaka, Revista Johona, disa shoqëri kulturore artistike shqiptare nëpër disa qytete të Maqedonisë si Xhelatin Zeqiri dhe Liman Kava. Profesor Zajazi flet në hollësi edhe për përpjekjet për themelimin e fakultetit pedagogjik në Shkup me mësim në gjuhën shqipe. Jep të dhëna lidhur me paraprgatitjet për themelimin e një universiteti pedagogjik në Shkup në vitet 1993-1994. Për themelimin e fakultetit pedagogjik në Shkup tregon se si Unioni Intelektualëve Shqiptar, asociacionet, faktori politik dhe intelektualet e pavarur shqiptar në Maqedoni në vitin 1993 e kanë themeluar Komisionin AM, ku kanë qenë të përfshirë deputeti Sevetin Hajruni, kryetar, autori këtij libri, Dr. Tahir Zajazi, bashkërendues Dr. Murtezan Ismaili, Dr. Abdurauf Pruthi, Dr. Remzin Esimi dhe Dr. Murat Murati. Qëllimi i tyre ka qenë që në fillimin e vitit 1994-95 fakulteti pedagogjik në Shkup të vihet në funksion aktiv. Edhe dy faqe ka, mos u mërzisni. Kuptohet se profesor Zajazi mban qëndrim kritik edhe për të ashtu quajturat paralele të përzierë në shkolla shqipe në Maqedoni, me çast në klasën me mbi 30 nxënës, kryesisht shqiptar, pushtetarët maqedonas fusnin edhe një 2 apo 3 nxënës maqedonas për hir të cilëve i tërë procesi mësimor do të duhej zhvillohej në gjuhën maqedonase. Profesor Zajazi ka qëndrim kritik dhe teje të ashpër edhe për të ashtu quajturin diferencim ideopolitik të mësuesve, të arsimtarëve dhe të profesorëve të kryer në shkolla nga lidhja komunistëve e Maqedonisë apo lidhja e komunistëve të Jugosllavisë, përkatësisht të Serbisë. Si pasojë e këtij far diferencimi ideopolitik, si të papërshtatshëm u larguan nga puna shumë punëtorë të arsimit, ata cilësoheshin si nacionalist, irredentist dhe separatist. Pajsoheshin se punojnë kundër Jugosllavisë dhe kundër të ashtu quajturit vllazërim bashkim. Profesor Zajazi ka qëndrim kritik edhe ndaj mesazheve të enciklopedisë së famshme, të cilën për shqiptarët flitej në kundërshtim me të vërtetat historike shqiptare. Në pjesën e 4 të këtij libri, autori i ka përfshirë edhe memorandumet që u ka dërguar autoriteteve të caktuara. Në memorandume, autori shtron çështje që ndërlidhen me arsimin dhe me dukuritë e tjera në vend apo në shoqëri. 2 memorandume i ka dërguar rektorit dhe senatit të Universitetit të Tetovës. Në to, autori pretendon se dhe sugjeron respektimin e standardeve akademike si perspektiv për funksionimin normal dhe cilësor të Universitetit të Tetovës. Një tjetër memorandum i ka dërguar rektorit të Universitetit të Evropës Juglindore Akademik Abdulmenaf Bexhetit. Universitetit Nën Tereza nuk i ka nisur, kështu që jemi në rregull. Në memorandumin e dërguar kryeministrit të Republikës së Shqipërisë Edi Ramës shtron çështjen e reformimit të arsimit të lartë në shkallë kombi, duke e vlerësuar këtë çështje si një domosdoshmëri e kohës. Memorandumi dërgon kryeministrit të atëhershëm të Maqedonisë Zoran Zajevi, kryeministrit të përtashëm të Kosovës Albin Kurtit dhe Ministrisë së Arsimit dhe të Shkencës të Republikës së Maqedonisë së Veriut.
Në pjesën e 5 të veprës, autori i librit ka përfshirë dhe portretet e disa personaliteteve të shquara të popullit shqiptar, të cilat kanë dhënë një kontribut të theksuar në shtrirjen dhe në zhvillimin e shkollës shqipe në Maqedoni, duke përfshirë edhe ndihmesën e tyre në begatimin dhe afirmimin e vlerave shpirtërore të shqiptarëve në lëmin e gjuhës, të gramatikës, të letërsisë, të folklorit, të historisë e tjerë. Bëhet fjalë për intelektualet si Recep Boka, virtuozi i këngës koçovare Recep Zajazi, profesor Dr. Hasan Kaleshi, profesor Dr. Ali Vishko, profesor Avnis Zlatko, mësuesi Baftjar Rushaj, profesor Dr. Esad Dauti, profesor Shaban Stafaj. Janë përfshirë edhe shumë personalitete të tjera. Në këtë libër, profesor Zajazi përmend emra personalitete si Dr. Nejat Agolli, Petro Janura, Medali Hoxha, Fezi Bojku, Mirteza Peza, profesor Reshat Nexipi, profesor Havzi Mustafa, Gjevat Gega, Gjeladin Murati, Murat Isaku, Nejat Abazi, Abdurauf Prufi e të tjerë. Doktor Tahir Zajazi s'ka si të mos jetë njëri prej pedagogëve më të shquar të hapësirave tona. Diku rreth 60 vjet është i angazhuar në arsim. Në këtë lëm ai posedon njohuri teorike dhe praktike të jashtëzakonshme. Ky pedagog kërkon që punësimi në arsim të bëhet përjashtimisht në bazë të kriterit profesional dhe etik. Ai flet po ashtu edhe për rolin e prindit në sistemin shkollor, sugjeron rikthimin e morali dhe të autoritetit të mësuesit, si dhe ruajtjen dhe respektimin e integritetit dhe të dinjitetit të tij. Me masa konkrete përfshi edhe ato materiale shkollës dhe mësuesit duhet i kthehet autoritetit dikushëm. Me të drejtë shtron çështjen e vënies në dyshim të diplomave të improvizuara. Ai thot se transformimi apo reformimi i arsimit është patjetër domosdoshmëri apo imperativ. Përpos në Fakultetin Pedagogjik të Shkupit, profesor Zajazi ka dhënë kontribut si ligjërues edhe në Universitetin e Tetovës. Ju faleminderit. Në vazhdim, ftoj recenzuesin e radhës, profesor Dr. Avzi Mustafën, që të paraqes pikpamjet e tij në lidhje me librin Studime Pedagogjike 2. Mirëpres me interes analizat e profesorit, të cilat do të shtojnë një dimension tjetër në vlerësimin e kësaj vepre. Ju përshëndes të gjithëve. Unë jam sot më i privilegjuar nga gjithë ju shufish. Një për arsye pse ky nuk e thome event se kemi fjalën të shqipe, kjo bëhet këtu para studentëve dhe stafit pedagogjik të universitetit, që unë edhe profesor Zajazi kemi fuk një gur të vogël. Në një kohë kur ishte shumë e nevojshme. E dyta, e mbaj këto fjalë që du të them ndaj me dashamirët, miqt dhe familjarët e profesor Tahir Zajazit, dhe e treta, se profesor Tahir Zajazi është një vlerë kombëtare pedagogjike, edhe për mua është derë shumë i madh që të them disa fjalë rreth këtij botimi që e prezantojmë sot. Fillimisht do të them se profesori është një figurë e shquar e lamit të pedagogjisë, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në rajon. Ai gjithmonë ka qenë një shembull i përkushtimit, pasionit dhe profesionalizmit. Edhe ky botim, si edhe botimet e mëparshme, flasin vetë, sepse ne kemi të bëjmë me një studius me një autoritet me akribi të lartë shkencore, me të cilën ne të gjithë krenohemi nga se ai është një vlerë kombëtare. Këtë e them me bindje të plotë, sepse ai na ka dëshmuar dhe vazhdon të dëshmojë me punën që bën si intelektual i vlerave të drejtësimit pedagogjik të shumë brezave. Në promovimin e këtij studimi dhe me këtë rast nuk duhet të hiqem nga emocioni i përkatësisë gjeografike, si kërçovar, por as edhe nga rasti që promovimi si çasti Kurtoazis, por nga vlera e madhe që ka ky studim, i cili trajton probleme pedagogjike pikërisht në momentin aktual, historik
të transformimeve të mëdha që ndodhin në shoqëri e sidomos në sferën e arsimit. Profesor Tahir Zajazi është një ndër të parit në Maqedoni që e kishte ngritë zërin edhe në sistemin e kaluar të njëmendësisë. Sa herë që dëgjonte fjalën shumë të përdorur reform, ai përfshihej në punë me shpresë se diçka do të ndryshohet. Në takimet e ndryshme, si në debate, simpoziume e konferenca, ai e ngritte zërin për ndryshimin e arsimit dhe përdorimin e teknologjisë mësimore, pa e nënçmuar asnjëherë rolin e mësuesit. Mësuesit duke i përdorur teknologji, ato janë më kompetent në lidhje me dijet, aftësitë dhe qëndrimet. Që ai dëshiron t'ju mësojë nxënësve, po aq edhe si vëzhgush i aftë të mjedisin të cilët nxënësit ndërtojnë dijet dhe të veprojnë njëri me tjetrin. Për këtë qëllim profesor Tahir Zajazi, që herët e kishte qartësuar rrugën për të cilën do të udhëhiqej filozofia e arsimit dhe i kishte zgjedhur kornizën teorike të integrimit të teknologjisë në përmirësimin e mësimdhënies dhe mësimnxënies në dobi të rritjes së cilësisë në arsim. Prandaj kërkesat e profesor Tahir Zajazi ndonjëherë na dukeshin të paqarta. Por sot, kur ndodhemi para sfidave të mëdha teknologjike, puna dhe idetë e profesor Tahir Zajazit më së të vlefshme dhe të mirëseardhura. Idetë, postulatet, kërkesat dhe ulëmtimi i tij i ka të përmbledhura në vëllimin e dytë me titull Studime 2, që na vjen si një harix për shkollën, arsimin dhe si për punojësit shkencëtarët në momentin e dur kur teknika e teknologjia ka ndërhyer në të gjitha anët. Përveç idesë themelore, të cilën ia kushtoi veprën, ai ka përfshirë një gamë të problemeve ku jo vetëm të sferës pedagogjike didaktike. Profesor Tahir Zajazi në këtë studim këtu i shpreh edhe shqetësimet e tij në lidhje me arsimin, punësimin, angazhimin, por aty përfshin edhe personalitetet të ndryshme që ka ndihmuar në sferën e arsimit në kapitull që autori e tematizon studime me tematikë historike. Por në këtë studim gjejmë edhe shqetësimet e profesorit që ka të bëjnë me problemet e arsimit dhe të përmirësimit e kushteve mësimore të studentëve shqiptarë në Maqedoni, të cilët u drejtohet personalitetet të ndryshme nëpërmjet të memorandumeve. Kapitullin e dytë dhe të tretë profesor Zajazi e merr në shqyrtim problemet që me vite rëndojnë për shpirtin e tij, e të cilat sot janë shumë të rëndësishme. Autori me shumë kompetencë i ka potencuar karakteristikat e përgjithshme të cilat u ka kushtuar jetën dhe u përgjigjet sot zhvillimeve dhe prirjeve të profesorit. Jo vetëm në këtë studim, por edhe trajtesat e ndryshme në Shqipëri, në maqedonisht dhe për konferenca, simpoziume e tribuna, profesor Zajazi na paraqitet me një kulturë të lartë pedagogjike dhe pikpamjet e tij ka qenë dhe janë të drejtuara drejt synimit për të gjetur shtysat kryesore drejt pedagogjisë reformuese për një shkollë aktive. E them këtë jo në kuptimin të moshës, por të energjisë dhe vitalitetit që e shpreh në studime dhe kërkime në fushën e pedagogjisë dhe edukimit në tërësi. Merita e profesor Tahir Zajazit qëndron në një mbështetje të gjerë teorike, pedagogjike dhe metodologjike të studimit, e cila është komplekse dhe konvergjente. Atë mbështetje e gjen në trajtesat pedagogjike, sociologjike, kibernetike, informatike, ku autori referohet veçanërisht pikpamje dhe rrisive shkencore pedagogjike, psikologjike dhe didaktike. Profesor Zajazi krahas studimeve teorike janë të përcjellura dhe me ulëmtime praktike duke i provuar, sprovuar, eksperimentuar në laboratori mësimore me të vetmin qëllim për të zbuluar vlerat gjithherë në mbështetje të inovacionit e shkollës e të arsimit. Përveç kontributit teorik që ka për synim për të përcaktuar vlerat dhe gjykimet, por edhe për t'i shmangur disa kundërshtime si ato dogmatike, idealiste, pozitiviste, pragmatike, funksionale, individuale, egoiste, sociologjike dhe epistemologjike, gjithë puna e profesorit si rrallë kush është teorituar drejt një bazamentit të gjerë,
duke na prezentuar me ballafaqime të përgjithshme, ku mund të vrejmë risitë që ai kërkonte në atë kohë, ndërsa dhe sot janë evidente, si të mësorit në evolucion, duke filluar nga roli i mësuesit nëpërmjet të mësorët klasik, tradicional, konvencional, të mësorit laboratorik e drejtëm të mësorit të programuar. Profesor Tahir Zajazi gjithmonë ka synuar dhe synon të gjejë formulën më të përshtatshme didaktike, cila është ajo, pra, çka të mësojmë, por jo si të mësojmë. Duke u kërkuar një harmonizim të aplikimit të teknologjisë mësimore, me një zgjidhje sa më të mirë në edukimin dhe arsimin e brezëtëri për nevojat imanente të shoqërisë. Prandaj, në mbyllje, Zoti Tahir Zajazit i dëshiroj e i uroj me gjithë zemër të rrojë sa më gjatë dhe për të dhuruar sa më shumë vepra. Ju faleminderit. Për të evokuar kujtime nga periudha kur bashkëpunoj me profesorin Zajazi, mirëpresim në foltore profesor Dr. Reshat Qahilin, i cili të na paraqes pikpamjet e tij mbi periudhën e kaluar. Përshëndetje të gjithëve. Ju patët rastin të ndëgjoni 2 recenzione nga profesori i nderuar, profesor Avzim Mustafa, siç përmendi edhe vetë, që dha një kontribut të jashtëzakonshëm në Fakultetin Pedagogjik të Universitetit të Tetovës, por edhe recenzioni tjetër që erdhi nga profesori gjuhës dhe letërsisë shqipe, nga publicisti Xhelal Zejneli. Me që unë jam nga një fushë tjetër, jo nga e pedagogjisë, pra nga e filozofisë, të flasë për veprën, me që librin nuk e kam patë në dorë dhe ashtë ma pak si përmenda se nuk është fusha ime, por kjo nuk do thotë se nuk kemi kuptim nga fusha e arsimit, pasi në këtë proces mësimor, unë tani 30 vite jam i angazhuar në Universitetin e Tetovës. Përveç angazhimeve tjera, bie fjalës që kam patë diku afër 18 vite në Fakultetin Pedagogjik të Shkupit si bashkëpunëtor i jashtëm dhe disa vite edhe në Universitetin e Evropës Jug Lindore. Unë këtu para jush me që janë në pyetje qoftë vepra e profesor Tahir Zajazit, një emër i njohur edhe i shkencës e pedagogjisë këtu tek ne në Maqedoni, por edhe në përmasa kombëtare. Këtu do të flasë për do momente që më lidhin me profesor Tahirin. Që kur isha nxënës në gjimnas, tani të them mbi 50 vite, ndëgjoja qoftë arsimtar të cilët kishin dalë nga gjimnazi i Tetovës, përkatësisht nga normalja e atëhershme, që flisnin me një respekt të veçantë për profesorin. Por për profesorin ndëgjoja fjalë edhe nga studentët të cilët në atë kohë studionin në shkollën e lartë pedagogjike, ku profesori ishte mësimdhënës i lëndëve pedagogjike. Por momenti tjetër që do të më lidh me profesor Tahirin do të jenë vitet, ose do të jetë më mirë të them para 30 viteve, atëherë kur edhe unë mu angazhova në Universitetin e Tetovës, në këtë universitetin posa të formuar. Sado që në fillim isha tek fakulteti filologjik për landën sociologji, por pas një viti profesori më ftoi që unë të vazhdoj të mbaj
ja landën e filozofisë, logjikës, etikë që ishin atë kohë në fakultetin pedagogjik, ku profesori atë kohë ishte dekan i këtij fakulteti. Nga jo kohë e deri më sot, bashkëpunimi me profesorin asnjëherë nuk ka munguar, edhe pas asaj periudhe që profesori u pensionu, por kontaktet me profesorin asnjëherë nuk i kam humbur, dhe respektin që kemi patë ndërmjet veti, këtë do ta potencoj në 2 momente. Ishte viti 1997, pikërisht në këtë muaj, në prill, ku profesor Tahiri kishte vu kontakt me një pedagoge nga ana e jonë në Universitetin e Hamburgut, dhe në sajet asaj pedagogje, që quhej Sadbere, emrin atë kohë kishte Karimani, tani nuk e di për shkak se ka ndodhur një divorc tek ajo, dhe profesori në mesin atij grupit të vogël që do të ishim, më pas zgjedh që edhe unë të isha pjesë e saj, krahas profesorit të kimisë, profesor Ismail Mortezanit. Ne në atë kohë qëndruam në Universitetin e Hamburgut diku për një muaj, sado që as profesori dhe as unë nuk dinim gjermanisht, në përjashtim të profesor Mortezan Ismailit, që kishte qëndruar në Gjermani dhe kishte një uri deri diku themi të gjermanishtes, por ishte një studente nga Shqipëria që quhej Anila, e cila ne na shoqëronte, ne si student u bëm me profesorin dhe shkonim në për ligjëratat që mbanin themi profesorët e Universitetit të Hamburgut, për të parë se si ato ligjëronin, si ishte pjesëmarrja e studentëve, në veçanti që ishte themi që më ka mbetë në kujtesë, ishte se mësimi fillonte në ora 8 dhe gjithë studentët ishin në amfiteatër dhe jo si ne këtu që po i japëm një komoditet dhe zgjedhim kohën vetëm kur ne na konvenon. Kjo zgjedhje që bëri profesori në atë kohë, që edhe unë të isha pjesë themi e kësaj përbërje dhe këtij qëndrimi atëherë në Hamburg, edhe sot këtu që jam në panel, po ashtu është një respekt që profesori më ka bërë, ka qenë ide e profesorit që unë atë ta shoqëroj në promovimin e librit të tij. Gjatë të them 30 viteve këtu në fakultetin pedagogjik, pra të universitetit tonë, me profesorin vazhdimisht kemi biseduar, shqetësimet që ai vazhdimisht ka pat rreth arsimit që përmendi edhe profesor Avziu, se si ta bëjmë universitetin sa më të mirë, si ta transformojmë themi këto programe studimore, për arsye se njëra nga kërkesat që profesori më bënte në atë kohë ishte ajo që thoshte, ajo shkenca yte sociologjia duhet rëndësisht të transformohet, të drejtohemi nga perëndimi. Dhe kjo me kalimin e viteve dal nga dalë themi ju përshtatëm kësaj situate. Të flasish për figurën e profesor Tahirit, vërtet është një nder që të jepet, sepse siç përmendët recenzenti, qoftë profesor Xhelal Zeneli, profesor Avziu dhe dikush që do del më pas edhe dekani në fjalën hyrëse, pra çdo që të thuash ndoshta do të jetë pak me kontributin pra që profesori ka dhënë gjatë jetës së vet, pra mbi 60 vite. Prit në fund profesorit mbi të gjitha do t'i dëshiroj shëndet, sado që nga pamja profesori duket se ka shëndetin, dhe ma të tjetë të jetë kështu, dhe ma të tjetë na kemi përsëri do një rast që profesori të promovon do një libër të tjerë. Ju falimderes.
Në fund, ftojmë autorin e librit, profesor Dr. Tahir Zajazin, të na paraqesë vështrimin e tij mbi kontributin e veprës në fushën e arsimit. Në veçanti, ai do të theksojë sfidat dhe perspektivat e arsimit sipëror të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, si dhe rolin e përfshirjes së metodave bashkëkohore në sistemin arsimor dhe procesin mësimor. Fjala për ju, profesor Zajazin. Privimisht do të dalë para mikrofonit, ma dhe do të kaloj në anën tjetër. Është një kënaqësi e madhe që jem përpara jush edhe shoh para vetës kolegë të mi të punës, zënës të dikurshëm të gjimnazit të Tetovës, student të dikurshëm të Akademisë Pedagogjike të Shkupit dhe dashamirë, miq të mi. Ndihem shumë i disponuar. Gjindem në mbi themeljet e Universitetit të Tetovës, ku edhe unë jem një pjesë e themelimit të këtij universiteti, megjithëse patëm mosmarrëveshje ndërmjet nesh intelektualve. Unë synoja të shkojmë si pas parimeve shkencore, të shkohet hap pas hapi, të krijohen themelje, nga themeljet pas e të daljen degët të zhvillohet. Po ashtu nuk ndodhi. Brumi u pregadit në Shkup, universiteti ndodhi në Tetovë. Për ta shuajtur Universitetin e Tetovës, lindi Universiteti e Evropës Juglindore, me një parashikim diplomatik të botës së jashtme, që t'i dilet në ndihmë popullatës shqiptare të Maqedonisë me një universitet prestigjos, i cili do të mbulojë kuadro moderne, shkencërisht të përgatitur për shqiptarët e gjithë regionit, përfshi Shqipërinë, Kosovën, edhe shtetet tjera zbashku me Maqedoninë. Ajo është një temë tjetër. Unë sot kam marrë me një qëllim shumë të madh. Dua të demonstroj te kalimin e një dhimbje që e kemi. A dhimbja është ajo që shkolla jonë nuk është në gjendje të konkuroj në garën ndërkombëtare dhe në mbetet shkolla, në mbetet në bishtin e Gjicës konkuruese. Po jo vetëm Maqedonisë, ajo ndodh dhe me Shqipëri dhe me Kosovë dhe me Bullgarinë, me shtetet ish Jugosllavisë. Andaj, pa u zgjatur, unë aty do të përqendrohem. Por mos harroj të përshëndes recenzentët. Unë e luta Avzun e kam nga muhalla e Zajazit. Vijë për 2 muhalla me atje. Njëve me qënda fëmini. Recenzentin e dytë, tjetën e njofta shpirtisht edhe përmbajtësisht Xhelal Zejnelin në një kohë më parë, kur Selami organizonte me shoqatën e tij takime me atë moton lidhja në bashkot. A shoqata ishte tradita. Edhe ishte një kohë shumë e bujshme, ku fitoje përshtypje se Selami zhvillon një punë në një mini institucioni.
mini instituti shkencor. Aty e perceptoja me pjesëmarrjen e tij Xhelalit. Është njeri shumë kritik, shumë i thellus, disa e njifti ju, po do të presi, është një fat që Tetova e ka njeri të tillë. E tani do të kaloj te slajdet në anën tjetër. Në ngjarjet e ndodhura në 2 shekuj. Shekulli 20 e shekulli 21. Në shekullin 20 ndodhi lindja e kibernetikës. Shkencë, studime, gjithëpërfshirëse, universale. Mbi themeljet e të cilës u zhvilluan të gjitha shkencët. Një fenomen tjetër është psikologjia behavioriste Skinner. Nga kibernetika fituam 3 ligje: vetë drejtimi, vetë kontrollimi edhe vetë vlerësimi. Imitim i organizmeve të gjalla, organizmi njeriu. Thjesht thënë, organizmi vetë funksionon. Zemrës nuk mund t'i diktojmë rrif ma ngadalë ose ma shumë, ose pi ma shumë ujë ose ma pak ujë. Mandej lindi një shkencëtar i madh, Benjamin Bloom. Ai themeloi, ndërtoi shkencën e taksonomisë. Taksonomia është klasifikimi i dijeve. Edhe ai përcaktoi 5 fazat të kalimit të dijeve. Do me thënë, deri në interiorizimin e dijeve, kalojnë 3 faza, 5 faza. Faza e parë është dijet që ofrohet, e dyta është të kuptuarit, mandej vjen analiza, sinteza, vlerësimi. Procesi mësimor ka 3 sisteme. Sistemi i dhënës, sistemi kanali përquës, edhe sistemi pranues. Dhënësi është mësuesi, ose media, mund t'jetë mas media. Mësuesi është i lirë, burime ka, literaturë ka, nuk ka problem. Ka problem kanali përquës, por përsëri mund të i kalohet. A kanali përquës është ajri. Informacionet vinë nga dhënësi, përmes të ajrit dëgjon marsi. Në krizë është pranuese, në fakt studenti, dhënësi, ai që mëson. Edhe atë e quajmë gryka e ngushtë. Kjo është kriza e vetme e cila e pengon procesin e zhërimit të dijeve. Një, e dyta, pengesë e madhe në zbatimin e diturive. Merrni si shembull ju shtetet socialiste, të gjithë janë të varfër, sepse kanë përdor metodologji ose didaktik apo pedagogji e cila nuk ka pas fuqi të ndihmoj
asaj gyke të ngushtë. Në favor të kësaj, ndodhi në shekulli 20, në gjysmën e dytë të shekullit 20. Edhe u thirr në ndihmë psikologjia. Faktikisht psikologjia është shkenca e mësimit. Të mësuarit është proces psikologjik, jo pedagogjik. Pedagogjia është teori hibride. Merë prej këndim filozofisë, andragogjisë e kështu me radhë, edhe themelohet, formohet si teori. A shkenca mbi mësimin është psikologjia. E këtu cilësohen, unë mora si shembull dy figura të kohës. Thorndike. Sekretari, në që studentët lutën se të këthirën ligjerat. Unë për studentat flasë. Kjo është promovim. Pa e to janë aftë. Ligjeratat. Mësimi është orvajtje dhe gabime. Mësohet nga përvoja. Mësimi i motivuar, nxitës, edhe i format këthyese. John Locke potencon 4 fuqi të brendshme, 4 nxitës të brendshëm të fëmijës, në mënyrë që veprojnë në mënyrë instinktive. Keni perceptu edhe ju të fëmijët tuaj. E para është shtytësi për të komunikuar. Bebja e vogël 5 muaj, 6 muaj, 2 muaj, qeshet, don të komunikojë. Shtytësi për të pyetur, shtytësi për të ndërtuar, edhe për të shprehur. Mbi këto baza lindi metodologjia moderne. Metodologjia arti, imagjinoni bie fjala letërsia është art. Ç'është është art? Rënditja e fjalëve, sintaksa e fjalëve, ose art është piktura, përdorimi i ngjyrave, bën art. Metodologjia e mësimdhënies është art si ta përshtasë mësimin te nxënësi që nxënësi ta kuptojë atë. Këto janë ngjarjet e ndodhura në shekullin 20. Atë ndodhe dhe programimi si proces. Ndodhe në luftimet në Harvard e kështu me radhë. Asaj periudhë dhe kam shkruar 7 libra. Dhe përbërje 3600 faqe. Por për shkollë ndryshme. Se nuk mund të imagjinoja unë që tranzicioni do të zgjase 30 vjet. Ajo është imagjinare. Edhe ajo literaturë nuk shërben për këtë shkollë tani. Ajo do të shërbeje për një shkollë të ardhshme. Sepse kërkon 30% të metodologjive të zbatohen në mësim. E tash ka them ke libri tjetër, ke libri tani që promovohet atë që e kërkon Mustafa, profesori Mustafa. Ndjeja një obligim ndaj praktikantëve, arsimtarëve, studentëve,
punëtorëve të arsimit që t'ju dalë në ndihmë si mundet të kapërcejnë tranzicionin nga mësimi tradicional në shkollën moderne. Për këtë nuk më mbetet shumë të flasi, sepse folën recenzues. Unë shumë ju faleminderit edhe juve që më ndëgjoni. Mbetem borç ndaj profesorit Reshat. E lutaj të jetë pranë meje si simbol i Universitetit të Tetovës. Është asistenti i parë që unë e angazhova, së bashku me zonjën Flora Sela, mirë ishte ajo është ngjia. E gjithmonë kur e shofi Reshatin, e shofi Universitetin e Tetovës. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, me këto vështrimet e për mbyllet promovimi i librit Studime Pedagogjike 2, profesor Dr. Tahir Zajazi, dëshirojmë shëndet, suksese të mësutjeshme, si dhe edhe tutime tjera që do të pasurojmë të shëndohë arsimore. Mismarjen tuaj për interesin dhe mbështetjen e vazhdueshme. Sorry.